se leximi, leximi është ajo që e zhvillon mendjen. Edhe ba kemi thonë shumë herë vëllazërve. Nëse njëri që shkon për shembull në qendrat e sportit për zhvillimin e trupit, që i thuhet domodin bodybuilding, ndërtimi i trupit. Ai sa më shumë e ushtron muskulin, sa më të fortë e bën muskulin, më shumë kile mundet me majt. Fillon domodin me sa kile fillon sefte? Me 15 kile. Edhe vazhdon në domodin 50 kile, 100 kile e tepër. Kur ka fillon fillim, edhe ajo i ka duk e rond. Mirë po, mas 1 muje, 2 muje, 5 muje, 3 muje, edhe ajë pastaj nëse e len ushtrimet, i dopsohet trupi, edhe në vazhdu, vazhdimisht me majtë trupin në mëdhën nivel. Kështu sikur se muskulli duke e përdor zhvillohet, ashtu edhe mendja, sa ma shumë që e përdor, ma shumë zhvillohet. Për dallim për teorisë, që fatkesisht hala përdoret në disa qarqe tona, mos mëso shumë se bosh, këta. Dhe teori që leqis është e sakt, po shumë shumë defanzive, shumë është udhëzimi keq për fëmijët. E kundërt është, sa ma shumë që mëson, sa ma shumë që lexon, sa ma shumë që mirësh me diturim, ma shumë zhvillohet mendja jote. Ma mirë i kupton gjonat, ma larg i shef gjonat. Dhe pra do të është projekt strategjik i joni që na krejtë pasurin me hargjue, veç me eduku dhe me shkollu dhe me arsimu fëmijët tonë.